Të dielën Partizani do të luajë për herë të parë një ndeshje Superlige në stadiumin e ri. Lajmi konfirmohet për Report Televizion nga drejtuesit e klubit, të cilët po punojnë intensivisht që impianti të jetë gati në fundjavë. Aktualisht po punohet për vendosjen e pankinave ku qëndrojnë stafet e ekipeve, ndërsa prej ditësh punohet për rrethimin e fushës. Do të jetë pikërisht sfida me Bylis në orën 13 që do të shënojë ndeshjen e parë të kuqve në këtë stadium. Merret Partizani ka luajtur një ndeshje kupe në turin e parë, por në përgjithësi sfida të tilla luhen edhe në fusha stërvitore, ndërsa me Bylisin është një ndeshje për elitën e futbollit shqiptar. Të mërkurën ose të enjten do të nisë edhe vendosja e impiantit të ndriçimit, por që ndeshja e parë me Drita do të jetë vetëm në vitin 2023. Fusha e stadiumit në kompleksin Partizani është me barë sintetik, por duke qenë se shumë stadiume janë mbyllur atëherë, ka patur një nxitim nga FSHF dhe klubi i Partizanit. Në Selman Stërmazi, gjendja e fushës lë për të dëshiruar, ndërsa Air Albania po bëhet gati për ndeshjet e kombëtares. Kompleksi i ri i Partizanit është ndërtuar në zonën e Tufinës, në një ish repart ushtarak, pranë rapit të Treshit. Stadiumi në fjalë ka një kapacitet prej 4500 vendesh, ndërsa ka nisur të ndërtohet që në gusht të vitit 2016.